Përshëndetje ndjekës të Hoqë Albania. Ndodhemi në Linz, një zonë e harruar nga pushteti vendor. Konkretisht jemi në rrugën Hasan Hasa, aty ku banorët prej vitesh përballen me mungesë kanalizimesh, rrugë të degraduar si në mesjet dhe mungesën e ujit të pishëm. Për mikrofonin e Hoqë Albania, ata apelojnë që shteti të zgjidhë problemet e kësaj zone, ndërsa shtojnë se askush mos të kërkojë votën, pasi nuk kanë punuar asnjëherë në të mirë të këtij komuniteti. Vesh hapin di parullat që u hapëm, u shtojmë, asnjë sens ne shtojnë i pi. A kanë ndarë për premtime? Jo. Që të shtrojmë? Jo, s'ka ndarë. Sa vite ka që është në këtë gjendje? Sa vite, që 10 vite se e maj menë që shtane, udhën skandal. Kot kemi ardhë me shpia këtu nëna, kot, kot. Në kohë me shqip, lëvizje mjeteve dhe këmbësorve është mjaft e vështirë për shkak të gropave që mbushen me ujë. Gjendja rrugës vështirëson jetesën e banorve, teksa bëjnë thirrje që të merren masa. Në të njëjtat kushte janë thuajse të gjitha rrugët në lagjet e Linzës. Na. Në kohë me shqip për fëmijët që shkojnë në shkollë, bëhet e vështirë kalimi në këtë rrugë? Po, bëhet e vështirë. Po si, bëhet. Bahat e vështirë, e vështirë, shumë e vështirë në, shumë e vështirë në. E në ujtë me racion me bi. Nuk keni ujtë njës të këtë? Jo, jo, e në ujtë nuk keni ujtë. U shkri me pan pati në të mushët e smushët depozita. Se vinë me ajrë të matë, në qahën të ubatë, në për në në gjithë të bëjmë rapa. Sa është, shumë e vështirë është. Banorët kërkojnë që UKT të zgjohet nga gjumi dhe të rregulloj problemet me tubacionet, ndërsa i bëjnë thirrje Ministrisë së Infrastrukturës dhe Kryetarit të Komunës, Kujtim Qefalias, të punojnë më shumë për zonën. Ane, banjat nuk i kanalizimin nuk e lëshin në regull, dhe është ashtu është të shpijaj. Ka probleme dhe me kanalizim? Po, po, no, na ka, se verë se na linujt në përmisra, e në une atë i kam guzhinën, gatu uj, hi e në ramren, e i bime në rëteje. Pas rrugës Hasan Hasa, jo që pas edhe rruga Avdulla Almeta, po në Linz, lë për të dëshiruar, banorët jashtë kamerës se jo që Albania, shprehen se rruga ku kalojnë çdo ditë është problem për ta, por kryesisht edhe për fëmijët. Duke marrë parasysh që dhe 2 muaj vijnë zgjedhjet, banorët kërkojnë që shteti të jap zgjidhje për problemet e kësaj zone.